Dhe tani jeni parazim. Arbër. Po. Je përfshirë shumë edhe në televizion, si gazetar, por edhe moderator, kështu që do na zbulosh sot, troç. Do të them unë kur t'ja hedhësh, mos e hidh para kohe. Të moderatores, gazetares, më pak të talentuar në Shqipëri. Me emra nuk jam shumë mirë, po dhe, e di do më asistoni, sinqerisht po them. Asiloj asistimin e ty, po. Është një vajzë që e drejton një emision një makinë, limuzinë që bën intervista aty. Esteri, Bjonde. Kush? I realizon po intervistat mranda makinës. Po pse mendon që është ajo më pak? Nuk e di, nuk më duket e natyrshme, nuk është... Po t'ja se paske... Ka na ekimi të mirë. Do personajë që nuk e meriton... Pytje që përmbajtësore... Betë mos... Qarë, jo, një sekundë, do i them unë. Personajë që nuk e meriton famën që ka. Besoj që famën që ka marrë shumë shpejt është Jasemina. A nuk llogaritet, okej. Po shkoj të muzika. Në muzikë, fushën e hip-hopit. Ndoshta... Okej. Famën që jo, ata që e në sukses që me meritojnë famën që e ka marrë. Po një që ti me ndonë që nuk e meritojnë famën që ka marrë. Është kota aty shu, okej. Jepi Arbër. Arbër, hatë një më njërë. Ke dhe dy të tjera, një emër, ke dhe dy pyte tjera, atje din. Mirë, pa tjetër që duhet të një Fjolla Morina. Opinionistit në për reality show që e zë karigën kot. Opinionistit në reality show. Ke dhe një tjetër. Nuk ka shumë opinionista. O, ma ata që janë. Një emër. Oke, momentalisht të reality show. Oke. Hadë një, mos u bëja miqë me njerëzit. Po jo, ma... Vetëm, ju ma ju se do të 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 Kapital ti. Po, është të rejë për qita, tani. Jo, një sekund, na ja parësujem pse, është betuar aji, ta na ja parësujem pse, që ta kuptojmë, po ta është apo, e që seriosisht. Jo, sinqeresht, e kumftu dy e në emision, ka gjithë justifikime, edhe konsideroj që nuk e vjerëson, edhe nuk e shesin një mundësit mirë për marë të emisioni. Dhe pra ndaj që zdo të aftosh më ku? Stoj ma. Sa shok e kiti kapitalit? Jo shumë, po që kemi raport të korrekt. Një sekund, më trego pisetën e fundit me kapitalin dhe unë du të avërtetoj nëse... Lina, që të të ndihmoj, duke që qure një arbrin si tip, arbrin shumë i në qorë si tip, dhe moment që a refuzone me... Po ja ta shok që a pisetë ka bërtësu me kapitalin. Sa për dini... Po që a i e ka shumë shok kapitalin. A ti shkë që në dhërë e kjo është të pak... Ma trego që unë të kuptoj. Thuje mo... Në, ma që mesajës? Ku di unë që a ti lezojmë? I ka shire. O, i ka gjitha me zemra, me gjera, i kapitanit. A e bërë një storje, hajde nesër, ku është sakt? E shif tani që të një, o, është shërë një shofun e të në shërë e një. Në një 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 tjetër, e thëm një një tjetër. Hajde, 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 h Te e fundit e prishe, Arbër, te e fundit. Në mos guzo, kur të përmëndës ka prajtë i direktosh. A jeshtë një shumë e mirë edhe super artist. Baj mikrofonin. Krimin e kam shumë shumë mikë prej vitësh. E një që nga fillimit e karierës tina, e një edhe shumë... Dhe është një atë në rëthana tjera, kështu që përpës që një këmëtari mirë... Situatës përpës... Përpës që është një artist të jashtë zakonë që më është një djallë shumë i mirë. Bravo! Ashtu... Ti me ndonë se të në e hedhësh, por... Rada për...